Këtë të diel, vëmendja besimtarve ortodoks në kishat e Durrësit ka shkuar në mrekullitë që bëri Zoti Krisht, duke shëruar tre persona, dy që nuk shikonin dhe tjetri Shurit Mehmet. Kryefjala e ditës së sotme është besimi. Dy të verbrit dhe Shurit Mehmeti gjendeshin në udhë pa krye. Edhe sot, me gjithë këto gjëra që po i ndodhin shoqërisë, njerëzimi i tërë po shkon drejt rrugëve pa krye, pa zgjidhje, dhe ajo që është më e dhimbshme, nuk din të gjejnë zgjidhjen e problemeve të shumta, gjë që e bën jetën më të vështirë dhe më të komplikuar. Por personat për të cilët u fol në pjesën e Ungjillit, që u lexua sot në kishën e Apostull Pavlit të Shënastit dhe Shëmblashit në Durrës, e gjetën zgjidhjen e tyre. Ata shkuan te Krishti me sigurinë që do të merrnin zgjidhjen e problemeve të tyre. Zoti Krisht është i ndjeshëm ndaj vuajtjes njerëzore. Për shkak të dashurisë pafund e njerëzit, ai erdhi vetë dhe pësoi dhe dha zgjidhjen për problematikën njerëzore. Zoti i pyeti katërt, a besoni ju? Sepse nuk ishte problemi shëronte apo jo Krishti. Krishti shëronte do smundje se të është Zoti njeri. Por që është ka është njeri ju, a beson se Zoti shëronte, a beson se Krishti shëronte. Pra nga e të bëjnë të kërit. Dhe ata thanë po, besoj. Dhe atyre Zoti u bakë A i i fali njerëzimit jetën dhe e qliroi nga prishtja dhe vdekja. Të krishterët janë të përqendruar te besimi drejtuar Perëndisë Triadik. Prandaj, çdo gëzim, çdo vështirësi, çdo fatkeqësi, çdo sfidë dhe gjithçka tjetër në jetën e tyre, ata ftohen ta jetojnë me perëndishmëri. Ungjilli i sotëm është shumë aktual, pikërisht sepse në këtë kohë të vështirë, kur e gjithë bota po përballet me këtë pandemi që po izolon gjithnjëna më tepër, marrëdhëniet ndërnjerëzore, të krishterët duhet të pranojnë shkencën e mjekësisë dhe rolin e shenjtë që kanë doktorët për të zgjidhur problemet shëndetësore. Të krishterët luten që Perëndia t'i ndriçojë mjekët, studiuesit dhe shkencëtarët që vazhdimisht përpiqen për gjetjen e metodave të reja të shërimit dhe të kurimit të këtij virusi, si dhe të sëmundjeve të tjera. Mesazhi që morën sot të krishterët në kishë është se mundimet, hidhërimet, vështirësitë, përpjekjet, problemet dhe sfidat nuk mbarojnë, por edhe mëshira, mirësia dhe njëridashja e Perëndisë nuk shtrojnë asnjëherë. Lavdim të jo përëndis, kësa jo lavdim të lavdiat dhe dhirë dhe shpirë të shpirë të njërë dhe dhirë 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 dhe dhirë